shumë Michel Banskënderaj dhe bashkëshortja ti Miriam Cani na treguan që dashuria është shumë e rëndësishme, por dashuria jo gjithmonë e mbush barkun, ha? Ku jenë puna ke ekonomia, pasaj ty dashuria vijet pak në pik pyetje si për shumë qikte. Si da mos në këtë periudë. Si da mos në këtë periudë. Jo gjeli, jo dhurata. Jo baklavaja. Jo baklavaja, ka vajt baklavaja, nuk e di, se za një investim në të kriptomoneda. Gjeli, ndaj kisha të gjuar për baklavan. U, ishte shtuar baklavaja. Pse? Ishte edhe me këshme doza. Sa, me sa ara e do, se kishte versioni par, versioni dyt, versioni tret. Deri në 50.000 lek e di që shkon. Po varet sa ara ka brënda. Varet, e? Kur shkon edhe hate nusreti, pasaj Nuk jemi nga ata. Në fakt, për te humorit e dashakas, ne do të flasim për një temë e cila na prek të gjithëve, na prek xhepat tanë të gjithë shqiptarëve, sikurse është fund viti dhe rritja e çmimeve. Duket sikur tani është kthyer në një traditë në vendin tonë që çdo fund vit çmimet fillojnë të rriten, ndoshta tregtarët pak abuzojnë apo ndoshta është tregu që i imponon. Pikërisht për këtë do të diskutojmë edhe me një panel jashtëzakonisht shumë të përgatitur dhe me shumë kënaqësi i ftojmë. Apo i kemi ftuar? Ti prezantojmë. I kemi? I ftojmë njëri tjetrin, ti prezantojmë. Jemi me... Apse janë këtu në studio? Janë në studio, janë me ne dhe regjia na ndihmon me një plan të madh për të njohur me secilin prej tyre. Jemi me një mik të programit tonë, sikurse Mirdaim Axhami, pedagog i ekonomisë. Mirëmëngjes Mirdaim. Mirëmëngjes. Gjithmonë mirëmëngjes profesor. Faleminderit shumë. Kënaqësi të kemi në studio, po ashtu jemi dhe me Igli Tola, pedagog ekonomie. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes bashkë. Mirë se ke ardhur. Dhe nga mbrojtja e konsumatorit, dhe sa të mbrojtur janë konsumatorës, kësë do të nga e tregoj Gjensika Bezati. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, Gjensika. Mirëmëngjes. Faleminderit. Tani, Ariola tha, është kthyer në një traditë, që do të thotë të gjithë ata që merren në biznes, të gjithë ata që merren me tregti, me zi presin këtë traditë dhe këtë moment për të rritur këto çmime, apo është një, le themi, një proces normal i tregut, kur ka shumë kërkesë, rritet çmimi. E njësë profesori? E njësë me tema ekonomik dhe teorik. Që Krishtlindjet, Vitiri, përgjithsisht periudhat e festave, për një kategori shumë të madhe biznesesh, me zi presin këtë periudhë, sepse pothuaj se ka biznese që deri në 40%, 50%, akoma ndoshta dhe më shumë të shitjeve të gjithë vitit, e realizojnë gjatë periudës së Krishtlindjeve e vitit të ri. Ata që shesin baklava sidomos. Dhe normal, janë shumë, bëhet fjalë për biznesit cilat janë fokusuar tek dhuratat, po të shkojmë tek kozmetika, po të shkojmë tek bijuterit, dekoret. Pra janë një tërsi shumë madhe biznesesh të cilat me zi e presin këtë periudë. Duke, par pak në nivel më makro, pra, duke mos u fokusuar si tush vetëm tek ushqimet apo vetëm tek ushqimet të cilat tradicionalisht konsumon për periudhën e festave, unë jam i prirur edhe nga vëzhgimit që ne bëjmë, edhe nga eksperienca ime me bizneset, që kompanitë e mëdhaja, kompanitë e mirë organizuara, kompanitë që bashkëpunojnë me kompanitë të mëdhaja ndërkombëtare dhe që shpërndajnë produktet e tyre në Shqipëri, ka një politikë çmimesh të cilat nuk synon që në periudha festash të ketë rritje çmimesh. Dhe janë banë gjepi atyre. Me, ideja është e tillë, që ata ka një politikë çmimesh e cila në periudha festash, po të marim zinxhirë kompanish produktesh elektronike dhe shtëpiake, po të duash kalot e veshjet. Kanë periudha të cilat ftojnë, është konkurencë, konsumatorët kanë mundësi të shumë të zgjedhjeje, përgjithsisht ato nuk bën vaki që t'jen një periudhë kohe edhe jashtë festave, që t'jen pa oferta, që t'jen pa ulje, dhe tashmë mund t'a konfirmoj që për këto biznese është dhe ulje reale, sepse tashmë edhe ne u bën disa vite... Jemi bërës inteligent, po e njojmë çmimet, po... Kërkojmë direkt në internet, arrim që të produktet janë nga kompaninë ndërkombëtare, që du të thot, jam i prirur për të, si thush, për të kundështuar, apo për të referuar, apo për të thënë. Pra në thojza nuk na hedh dot njëri. Nuk na hedh dot njëri, edhe biznesit e kanë kuptuar, që tashmë kur kryon një kulturë, kur kryon një histori, kur ke klient besnik, kur ke klient që e kanë parë çmimin e produktit, më përpara, janë të predispozuar të cilët që të luajnë fair, të luajnë drejt me konsumatorët. A ka pastaj rastet abuzimit, apo kur bëhet fjalë për po themi tregje të hapura, tregje të cilat janë të pakontrolluara, po të shkojmë pastaj. Ja ta zgjerojmë bisedën atëherë. A ka të tillë? Tani, para se të mbrim tek pjesa që a ka të tillë, doja që të shifnim gjërat pak në planin siç e nisi dhe profesori makro. Ne realisht po përjetojmë një situatë rritje çmimesh dhe kjo është më së ditur, jo vetëm në nivel kombëtar, por edhe në atë ndërkombëtar. Nuk jemi në një situatë që
të paktën na gjeti të papërgatitur ne si shqiptar. Por bota ka vite, më sakt ka një më tepër se një vit që po përgatitet për këtë situatë, sepse ishte paralajmëruar që do të kishim një rritje të çmimesh. Dhe kjo pjesa e rritjes së çmimeve, më pas për ta lidhur me pjesën e abuzitetit, normalisht që në Shqipëri ne jemi të vetëdijshëm. Këto elementët që i bëjnë e bëjnë botën që të parashikojë që do të ketë një rritje të çmimit. E para një herë, bota ka instrumenta më të mirë studuar e referuar ekonomisë dhe banga, në një banga qëndrore, kemi parasysh që ka hedhur një sër faktorës të cilët kanë pohuar që kanë ndikuar në rritjen e çmimeve. Po jetojmë situatën e pandemisë. Duke parë tregun shqiptar, Gjenzika, se do të ashtojmë dhe ju do të nga tregoni pak ekonomisë, të tanë do nga tregoni pak se qëfar ka ndodhur gjatë pandemisë. Pse rritet ka poshi tani, trot fare shqip, se nga 7-10. Në Shqipëri. Le ta marim një ekë nga fillimi. Cilat janë çmimet, për cilat ne po flasim se janë rritur? Ne i referohemi gjithmonë kur flasim për rritjen e çmimeve, referohemi produkteve të shportës, produkteve të domosdoshme për një konsumator, ato që i cilësojmë si themelore, duke nisur që nga buka, vaji, orizi dhe të gjitha me radhë. Këtyre çmimeve ju referohemi si produkteve ushqimore që bazohet dhe pjesa, domethënë e rritjes së çmimeve, se nuk ndalemi tek produkteve produktet e qefit, në thonjza. Atëre, gjithmonë kur e bëjmë analizën për pjesën e rritjes së çmimeve, i referohemi këtyre elementeve të domosdoshëm që për konsumatorin janë për një konsumator të një niveli mesatar. Atëre, situata që po ndodh aktualisht në tregun global, situatë e jashtëzakonshme, sepse situata post-pandemike. Pa profesor, kemi të detyrueshëm të flasim për botën që ti referohemi në Shqipëri. Absolutisht, në kushtet aktuale po themi që rritjet e çmimeve nuk është se po ndodhin vetëm në Shqipëri. Pra, rritjet e çmimeve që nga, themi, vera e këtij viti janë rritur në nivele stratosferike në të gjithë botën, sepse së pari janë rritur lëndët e para. Pra, situata post-pandemike ndodhi që u rritën çmimet e lëndëve të para, sidomos të energjisë, kryesisht të karburanteve, të energjisë elektrike për shkak të kushteve ose të masave restriktive që u morën për prodhimin e energjisë, zbatim të protokollit të Parisit, të gazit, karburanteve, të gjitha këto reflektohen më pas në rritjen e çmimeve përfundimtare. Fakt për këtë është rasti i indeksit të çmimit konsumatorës të CPI-s, i cili për gati për 8 vite ishte në nivele optimale, ndërkohë që sot aktualisht në Shqipëri është në nivele gati 3%, që është në kufit e prishmërisë së bankës qendrore dhe pritet që në të ardhmen ky nivel shkojë akoma më pak. Po pra, po, në rrit shifra për njerëz. Do shojmë një më një herë fjalën Mirdain, do shojmë një kronik të shkurtër për të kuptuar se cilat janë çmimet për cilat e po flasim se janë rritur dhe rikthehemi në diskutim më një herë me fjalën e Mirdainit. Jemi të kthyer në studio të dashur miq për t'u larguar ç'është e vërteta sepse anonçuam një kronikë e cila do të na vinte në ndihmë për të vazhduar diskutimin, kështu që them që është momenti ta ndjekim të kronikë dhe të rikthehemi më njëherë në studio për ta vazhduar këtë bisedimin. Në krahasim me muajin 31 gusht të vitit 2021, në muajin tetor dhe nëntor, çmimet e produkteve bazë të shportës ushqimore, sipas Agjencisë për Mbrojtjen e Konsumatorit, kanë pësuar një rritje me 38.3%. Mielli nga 4600 lekë për kuintal ka arritur në 7200 lekë për kuintal, buka masive nga 70 deri në 80 lekë, tani më është 90 deri në 100 lekë, qumshti i paketuar nga 120 lekë për litër ka shkuar në 140 deri në 150 lekë. Veza e hapur dhe e paketuar nga 13 deri në 17 lekë ka arritur në 17 deri në 40 lekë. Mishi nga 700 deri në 800 lekë për kilogram ka arritur në 1000 lekë për kilogram. Vaji nga 135 deri në 155 lekë ka arritur në 210 deri në 270 lekë. Orizi nga 125 deri në 160 lekë ka arritur në 160 deri në 220 lekë për kilogram. Fasulja nga 200 lekë për kilogram ka arritur në 300 deri në 360 lekë për kilogram. Gazi i lëngshëm ishte 45 deri në 60 lekë për litër dhe ka arritur në 88 deri në 100 lekë për litër. Nafta nga 156 deri në 168 lekë për litër ka arritur në 177 deri në 198 lekë për litër. Fruta perime, rritja është më e lehtë, që luhatet nga dita në ditë me 14 deri në 26%. Rritja e çmimeve ka prekur të gjithë qytetarët.
më të vështirë kanë shtresat me të ardhurat të pakta. Çdo ditë ndjehet, sidomos për pensionistët. Ja, daljen dhe zip çmarrin. Nuk i denacionit e apunti, po. Edhe të mushuarit me një pension të mirë, shprehen se me zia daljen deri në fund të muajt. Avrësisht e 400 mishë, e prap zdel. Unë po them është mirë. Nuk, ata nuk jetojnë, ata zvarriten. Hedhin dyshime për abuzime në treg, po institucione shtetërore, kontrolore, apo e kryen funksionin e tyre? Shteti i ka mekanizme, pa funksionojnë të. Limonin këtu e gjenë me 800, 200 metra më tutje e gjenë me 1300, me 1500. Rritja e çmimeve, thonë qytetarët, duhet të jetë në proporcion me pagat dhe pensionet. Ishim duke diskutuar dhe parë njëkohësisht këtë insert, faleminderit dhe gazetares e cila kishte përgatitur, pam një vëzhgim të çmimeve të përgjithshme. Kishte rritje 300, 400 dhe deri në 2500 lekë rritje disa produkte. Si ju duk ky vëzhgim në treg? Ideja është e tillë, për ta nisur pak më përpara edhe se si ka se ka ardhur kjo rritje çmimesh. Duhet të kemi parasysh që ne akoma jemi në periudhë pandemie, pavarësisht se në disa shtete edhe në Shqipëri janë lehtësuar masat kufizuese. Ka patur një kosto shumë të lartë të shërbimit të transportit, sidomos transportit ujor. Me qenë se ka një ishin të pezulluar, apo kishte kufizime për lëvizjen e lirë, çfarë ndodhi? Si ndikon transporti ujor drejt tani, për drejt? Transporti, si vendoset çmimi final? Çmimi final i produktit do të thotë sa e kam blerë në fabrikë, sa ka kushtuar transporti, siguracioni, doganat, sa do fitoj shitësi me shumit, sa do fitoj shitësi me pakic, deri sa shkon të klienti. Një element që ka ndodhur dhe që ka ndryshuar tërsisht, apo që ka patur ndikim të jashtë zakonshëm në rritin e qmimeve, është kosto e transportit. Me qenë se mbas pandemis, mbas lirimit të heqës e kufizimeve, u rrit kërkesa për produkte dhe shërbime, kompanit kishin bërë rezervime të produkteve tek kompanit jashtë, atëherë çfarë ndodhi? Kompanitë u solën të cilën gjithë prodhimet e produktet që kishin porositur në përvendet e tyre. Kjo bëri që të rritet kost kërkesa për shërbimin e transportit detar, duke ditur që shumica e produkteve të importit që vinë në Shqipëri, vinë në rrugë, vinë përmjet detit. Atëherë në qoftë se një anije, po them, kushtonte me melamin 80.000 dollar para pandemisë, tani është 200.000 dollar. Që do thotë normalisht që kjo amortizohet dhe është konsumatori final. Do, për të gjitha produktet që janë të importit, që vinë në Shqipëri, kjo ka ndikuar automatikisht te rritja e çmimeve. Të shkojmë pak më tej se çfarë ndodh. Duhet kemi parasysh që kjo gjë nuk ndodh për të gjitha kategoritë e produkteve dhe nuk ndodh një lloj në të gjitha zonat gjeografike të Shqipërisë dhe nuk është një lloj e ndjeshme edhe nga grupe të ndryshme të klientëve. Duhet kemi parasysh një gjë. Ne pam intervistën dhe shohim që kemi rritje çmimesh 100, 200, 300 edhe 1500 lekë ushqimore. E para, si të thuash, duhet parë se ku është bërë ky vëzhgim. Se në qoftë se marrim tek bloku, që është aty një treg i hapur, në qoftë se marrim një treg të hapur i cili është, po them, në Kukës, ky ndryshim çmimi nuk është i njëjtë. Pra mund të jetë aty këtu me 400, aty me 100. Ka kategori klientësh, të cilat nuk e vërejnë fare këtë ndryshimin e çmimit, klientët të cilët janë të ndjeshëm ndaj çmimit dhe kërkojnë cilësinë e produktit dhe mjafton që të marrin atë produkt dhe po ti pyesësh se sa kushton ky produkt, nuk e din, po ka klientë të cilët mbajnë çantat gjysëmore në duar për të gjetë se ku është domatja, mandarina, portokalli më i liri. Dhe normalisht ka dhe raste abuzimesh. Kur themi abuzimesh, por unë jam i predispozuar për të thënë që këto abuzime ndodhin tek njësi shitjeje të pavarura, por edhe këtë, në tregje të hapura, por neve na duket sikur është një treg i hapur që por ata njerëz që shkojnë çdo ditë dhe blejnë se produktet ushqimore janë produkte që blejnë çdo ditë, dhe mos harrojmë që ajo krijohet edhe një marrëdhënie besnike me klientin. Dhe në qoftë se un kam se këto janë produkte që minimalisht ka njerëz që blejnë çdo ditë, një herë në 3 ditë apo një herë në javë. Dhe unë kur shkoj dhe e kontrolloj një herë në 3 ditë, një herë në javë, është krijuar edhe një klinim ndërmjet atyre që kanë lëvizur çmimin. Po profesori është vërtet sepse ne nuk e konsiderojmë duke jetuar ku jom në Tiranë krahasuar me çfarë shohim vërtet nuk e ndjejmë këtë efekt. Por po të shohim dhënat e Instatit ku thuhet që mbi 50% e të ardhurat familjeve shqiptare shkojnë për shpenzime për sport të mbaz ushqimore, pra mbi gjysmën e të ardhurave mesatarisht familjet shqiptare përdorin për ushqim, pra për gjërat bazike të përditshme utilitare dhe nga ana tjetër po të marrim konsiderat që ka dhe familje të cilat jetojnë ose duke u varur nga ndihma ekonomike ose përkaje sociale
ku sot në 2021 janë mbi 60.000 familje pjesë të kësaj skeme, dhe ka dhe qytete periferike ose nëpër kryesisht në veri të Shqipërisë ku gati gjysma familjeve të regjistruara në ato qytete marrin për kraje sociale, atëherë kjo gjë Igli janë të justifikuara apo jo? Se unë këtë dua të di. Dhe unë si qytetar, i cili kam një buxhet saktuar dhe shoh që në treg, e njëta domate në diferencë një dite më kushton 300 lekë më shumë, do të di pse. Në gjykimin tim, rritja e çmimeve që po ndodh këtë periudhë, pra gjatë vitit 2021, është deri diku e impaktuar nga çfarë po ndodh tregjet globale. Pra, profesori sqaroi shumë mirë ndodh me ofertën, sepse kishin për një farë kohë bllokim në kanalin Suez. Një zonjë në pensione, e cila ka një buxhet 80.000 lekë në muaj, sa që ka pensioni, sheh që një domate nga 400 lekë, shkon 700 lekë, bie nga dy domate të blej një domate ajo. Atëherë ku duhet roli regulatorit të shtetit ta marrë Igli? Pra në këtë moment, sepse shteti nuk ka fuqi të ndryrë në tregje, pra të përcaktojë çmime, sepse është kërkesë oferta dhe ne tham çfarë po ndodh me kërkesën dhe me ofertën, tregu është i lirë. Në këtë moment është e nevojshme ndryrja e shtetit si rregullator i të ardhurave familjare. Pra, të bëhet indeksimi minimalisht, indeksimi i pagave buxhetore, i pensioneve dhe më pas duke ndryrë dhe duke negociuar me bizneset edhe i pagave të punojësve të sektorit privat për të indeksuar minimalisht rritjen e çmimeve që ka pasur tregu këto 2-3 vitet e fundit. Pra gjithmonë përfundojmë tek shteti. Do të jap më një herë fjalën Xhensika, por do të jemi edhe në një lidhje me një ekspert ekonomie nga Kosova për të kuptuar në një lidhje të shkurtër do të jemi me zotin Mustaf Kadria i për të kuptuar pak situatën a është e njëjtë në Kosovë njësoj si në Shqipëri. Mirëmëngjesi zoti Mustaf. Mirëmëngjes. Nuk e dini nëse po na dëgjoni në bisedë pak më parë. Po, gjithsesi mirëmëngjesi për ju në studio dhe të ftuarit. I ndëgjova paka shumë dhe si duket e njëta dhimbje dhe e njëta val është si në Shqipëri, po ashtu në Kosovë, po dhe në të gjithë rajonin dhe në nivele globale, si që përmendën edhe para poqet, nëse mund të vazhdoj, apo do të vazhdojnë ju me pyetje si në gjithë. Jo, ne donim të dinim si është fjala situatë, duke të shu si e rënduar, po si janë gjëndjet e produkteve, dhe si janë çmimet e produkteve aktualisht në Kosovë, kanë pas një rritje drastike, si që pa me dhe këtu në Shqipëri, disa prej tyre, apo jeni mësuar dhe ju me këtë situatë? Tani më është diçka e ditur që pak a shumë keni marrë informatat edhe më herët që nga mediat e ngjeshme që edhe në Kosovë po ashtu sikurse në Shqipëri dhe në rajon ka një ngritje të çmimeve dhe kjo ndoshta rezultoi siç e përmendën edhe para folësit se rezultati i pandemisë dhe pak a shumë lirimi i masa fillon bizneset të gjallërohen nga ona aktivitetet ekonomik, po ashtu ishte edhe një kërkesë ndoshta edhe tek vetë qytetari dhe konsumatori dhe kjo bërë që të kishte rritje të çmimeve. Mm-hmm. Po si përjetohet nga konsumatori kjo rritje të çmimeve? Është diçka jo e këndshme dhe jo diçka një qytetari e vedishme për faktin, do është edhe në Shqipëri, por në Kosovë, do është në rritje sociale, apo dhe ku do që i ofrohet një media e ngritë si shqetësim, por nga ana e protestimit si qytetari, ende nuk shohëm, do është kur i thirë një subjekt politik, ose diçka i mbushën sheshët, dhe kjo është diçka jo në regull për një qytetari aktive që për interesat të veta, nuk banë dy hapa që të ngritet, por thjeshtë për kauza kot, dhe kjo për deri sa qeveritë... Pra është situatë e pranuar, kryonë revolt, po është situatë e pranuar. Për deri sa shumë këtë loj nivellit të qytetarve edhe qeveritë, po ashtu edhe bizneset nuk kanë arsye të ndryshojnë kursin e veprimit, shtu që kjo shkon në favor të tyre dhe në fakt e qeveritë në fakt sot mund të alun një rol të pa fajsi, sepse jetojmë në ekonominë e tregut dhe gjithmonë shfajsohen që ne nuk mund të ndikojmë me çmime, por ka mekanizme që mund të ndikojmë me çmime për faktin që mund të kemi edhe masa të drejtë për drejta, për mes përkrajës që edhe në Shqipëri, po në Kosovë, nuk ishte ashtu të përkrahen bizneset. A ka patur një shpërblim nga ana e shtetit gjatë periudhës së festave, për sidomos për pjesën e pensionistëve, apo për, le të themi, shtresat më vulnerabël? Jo, ka qenë diçka pak më herët në muajnë shtator, diçka për tre muajt, diçka një rritje ashtu, por diçka për të theksuar dhe që do të ndikon në ngritin e mirëqenis së qytetarit, jo, ashtë më shumë këta muajnë faktur rritin shmimet,
Kështu që edhe nëse ka qenë ajo përkrojë, në fakt ajo është amortizuar se rezultati i shpimeve që ngritën përgjithësi. Por tani ne lakojmë mirë pas së Kosovën, por me sa duket këto bonuset që jepen për vitëri, pas kemi më të mira ne. Ndoshta dhe po për faktin që Shqipëria mund të ketë një buxhet më të fuqishëm nga ana e shifra, po ashtu do të bëjmë një dallim që Shqipëria produktet bazë i ka më të i ka në fakt prodhim vendor shumicën, ndërsa ne nuk i kemi, kështu që ne jemi si Kosovë. Jemi detyruar ta importoni. Ta importojmë dhe kur je vend importues që për fat jo të mirë ende kemi një balancë jo të mirë eksportin, po kështu që ne detyrimisht diktohen edhe më të prek. Mustafa, nëse ke dëshirë mund të qëndrosh në këtë bisedim edhe pse nëpërmjet Skype-it për ta vazhduar këtu në studio bisedë. E kishim lënë këtu. Kemi diskutuar shumë për termat ekonomik dhe këtë besoj kemi të qartë të gjithë. Po si ku hyn mbrojtja e konsumatorit në këtë rast? Pra çfarë duhet bëj konsumatori për të shpëtuar një situatë të tillë? Atëherë, në fakt ajo që është më e keqja në gjithë këtë situatë, meqense të duk fjalë rënda rënd, por realisht Situatë, pasi konsumatori është dhe pala më e pambrojtur. Dhe ajo që duhet të ndërry për të mbrojtur konsumatorit është pjesa e ligjvënësit, janë politika që shteti ynë duhet të ndërmarri. Kur i referohemi konsumatorit, se u fol dhe pak më parë, nuk e kemi fjalën vetëm për konsumatorin e Tiranës. Duhet ikim larg kësaj pjese. Kemi atë konsumator për të cilin unë dua që të ngre zërin dhe ai që është poshtë nivelit mesatar. Se një konsumator i nivelit mesatar mund që ta ndodhi ta ndjejë këtë pjesën e rritjes së çmimeve, por ai që është poshtë nivelit mesatar është ai që e vuan realisht. Pse? Në qoftë se për një konsumator i cili është në nivelin mesatar, një 20 lekësh i rritjes së çmimeve mund të duket thjesht diçka e kalueshme, për një konsumator i cili është poshtë nivelit mesatar, pra që nuk zotëron madje të ardhurat as minimale rrogën bazë, kjo është një situatë. Pa është e njëjtë arritje e çmimeve si në Tiranë, si po themi në zonën e Kuksit apo ku e diu në. Mendimi im personal, pasi pak më parë u thek që nuk ka ndikim të njëjtë, por kemi parasysh edhe të ardhurat që gjenerohen në një qytet kaq të madh, domethënë metropolë siç është Tirana, nuk janë të ardhurat të njëjta me qytetet e tjera të Shqipërisë apo me fshatrat e tjera të Shqipërisë. Pse? Sepse në duke qënë më të ardhura pra në disproporcion me njëra tjetrën, në këtë formë dhe ndikimin do të kemë në mënyrat të ndryshme të konsumatori. Konsumatori, si që theksova, pak më parë është pala më e pambrojtur, qoftë nga ana e ligjit, për qoftë edhe nga ana e politikave. Dhe kjo situatë që po përjetojmë të gjithë, për konsumatorin është një situatë e cila unë do të theksoj që është e papritur. Pse? Sepse një konsumator duhet jetë i informuar para prakisht. Por a ishim ne, si shqiptar, të informuar për këtë rritje të çmimesh, ndoshta duhet jetë ajo pjesa edhe influencës që media ka, duke ngritur her pas here zërin që jo vetëm tek ajo pjesa politike apo gjërat e tjera që ne shqetësohemi, por edhe te kjo pjesë shumë e rëndësishme që pavarësisht nivelit ekonomik që ne kemi, duhet që të rrisim nivelin e ndërgjegjësimit dhe të informimit. Në qoftë se ne, për shembull, mos i kemi çmimet shumë të ulta ne gjatë vitit. Dhe ndoshta kjo periudhë që lirë, e them sinqerisht, mos kemi çmime shumë të ulta në krahasim me botën. Në krahasim me botën, që na duken surprizë ato çmime që janë për vitin. Jo, ke drejtë se në krahasim me botën dhe me Europën çmimet tona realisht mund të duken më të ulta. Po pikpyetja tjetër që ngrihet, po pagat që marrim ne si janë në krahasim me botën dhe me Europën, se gjithçka shkon zinxhir me njëra tjetrën. Dhe normalisht, duke ardhur në këtë formë, lidhet edhe shkaku edhe pasoja. Tani me Europën ne mund të themi që i kemi çmime të ulta. Por shohim nivelin ku jetojmë Shqipërinë dhe gjitha këto me radhë. Po, nuk besoj sepse mjafton për të krahasuar çmimet në tregun shqiptar me tregun evropian të paktën, mjafton të bëjmë një vëzhgim thjesht, secili për ne është ndodh. Jo për produktet dali... e luksit, të nuk po flasim për peshkun tonë, jo, konservuas, po flasim për produktet bazë, po flasim për këto gjëra që janë të importuara. Pra, marim... Po veza në Shqipëri gjatë vitit kushton 300 lekë, 200, 300 lekë. Kokra apo jo? Atër, të vjetra. Çmimet më pak, domethënë diku te 20 lekësh. Pra, plus minus 20 lekë vjen 200 lekë. Po. E pra, sepse banka shqiptare ka thonë mos flasim me 13 vjet. Do të kemi parasysh që ka vezë të hapur, e cila shitet në pikërinë 30 copshe. Ka vezë bio. Ka dhe vezë bio, ka dhe vezë e cila vjen e importuar, thuhet që është që vjen nga Italia te Konadi. Ka dhe nga ata të cilët janë të ta them fshatarve, unë vej vetë nga fshati, të fshatarve të cilët po ta shesra të vezën e fshatit në blok, ka dhe nga ta që thone e marë 800 lek, 80 lek, 90 lek.
Se tush se kanë marr bio, si të thuash, pra në këtë dhe normalisht që njerëzit janë kategori të ndryshme klientësh, të cilët shkojnë dhe blejnë këtë. Gjithë vezë edhe te kjo veza, mua më zhdashur që të merrem një periudhë me këtë gjën dhe e kuptova që nuk është thjesht veza e skuqur. Vetë brenda vezës ndahen në disa kategori, super veza, veza bio, veza e zogzës. Tani një pensionist nuk është se i bën gjithë këto për llogaritje, nuk e ka idenë se si është ajo veza, do veza. Absolutisht, absolutisht. Raporti i çmimeve të paktën i sportës bazë ushqimore është në Shqipëri i relativisht i krahasueshëm me nivelin evropian, pra me mesatarën evropiane. Nuk po flasim për shtetet caktuara evropiane, si kundër vendet nordike që mund të kenë nivele çmime më të larta. Por këtë gjë e shohim me një vërtetim shumë shkurtër me çmimin e karburanteve. Pra është diçka evidente që karburantet në Shqipëri, që janë një faktor i cili ndikon më pas gjithë çmimet e tjera, tham, janë të krahasueshëm mos më të larta se në shumë vende të bashkimit evropian. Për të mos e krahasuar, për të mos kaluar pastaj në analiza të tipit të ardhurat proporcionale në raport me çmimet, që ne jemi shumë herë më larg, për paga mesatare në Shqipëri është diku në nivelin prej 40.000 lekësh, ndërkohë që kjo në nivelet e bashkimit evropian është minimumi mbi 1.000 euro. Po flasim për pagë mesatare. Nëse marrim të gjithë bashkimin evropian, është gjithë bashkimin për bimin mesatare për bashkimin evropian, jo për shtetet caktuara. Pra në këtë moment ne themi që raporti, pra ajo që tham fillim, pra tek ne ndodh që gjysma të ardhurave të familjeve shqiptare shkojnë për shpenzimet utilitare, pra për të bler ato qumshin, vezën, bukën në mëngjes. Kjo gjë është jashtë konceptit të një qytetari evropian. Dhe në momentin që kjo gjë i sonon qytetar evropian, ai reagon. Ndërkohë që ne sepse te ne problemi tjetër që ne kemi stres të mesme. Pakte e shtur nga Afrika. Absolutisht, sepse tek ne problemi është që nga pjesa sociale në vendin tonë stresa mesme po zbehet për ditë. Pra ne flasim gjithmonë stres mesme, po kush është kjo stres mesme? Pra, edhe ne që sot jemi këtu duke sigurisë profesorë, pra stresa mesme janë drejtorët, nuk ka këtu, sepse në raport këto mund të jenë stresa mesme në raport intelektual, por në raport me të ardhurat që marrin janë stres në mesatarë, në gjykimin tim. Pra është një stres mesme. Një stres mesme është një stres e cila duke bërë gjithmonë me atë që çfarë konsiderohet në literaturën ndërkombëtare, një stres e cila është mbi nivelin e parafrisë relative. Pra sot persona që konsiderohen që kanë të ardhurat mesatare në Shqipëri, pra një pagë diku te 80 deri në 100 mijë lekë, janë persona që në krahasim me të ardhurat e tyre dhe me çmimet e tyre janë absolutisht, por janë varfëri. Kto futet në mesme? Po të shikojmë një botim, si thua, sepse kur shkojmë te statistikat, normalisht që duhet i referohemi statistikave të besueshme. Dhe po të shkojmë tek Eurostati, që bën që ka të dhënat jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e rajonit, edhe për Evropën. Duhet kemi një gjë që mesatarja e çmimeve në Shqipëri është më e larta në rajon, krahasuar për produktet ushqimore, që mos të jem gabim, çmimet janë sa 57% e mesatarës së BE-s, ndërkohë që janë më të larta në rajon, krahasuar me Serbinë, Malinë e Zi dhe më e lira është Maqedonia. Ka disa raste që Shqipëria është më e shtrejta, në rastin e ushqimeve dhe pijeve alkolike, çmimet janë sa 82% e mesatarës europiane. Wow. Ndërkohë që ajo që përmendi dhe pak më parë Igli, ne kemi familjet në Shqipëri që ne themi gjysma, pra 41% të ardhurave shkojnë për djerë ushqime, por kemi familje kur kjo shkon deri në 80%. Si thosh, prandaj dhe fokusi kryes ose ku rriten çmimet e ushqimeve dhe ndikimi është më i madh sepse të prek tek ajo që ti harxhon shumicën e lekëve në ditë apo në muaj. Ka familje si pensionistë të cilët janë detyruar në fund muajit të marrin borxh për të Por kujdes, po themi që çmimet janë në këto nivele krahasuar me Evropën dhe me rajonin, duke ditur se sa të ulta janë pagat. Eksakt. Krahasuar me Shqipërinë dhe me rajonin. Po ajo që duhet që të shohim në këtë rast është se vërtet e kemi këtë pjesën e rritjes së çmimeve dhe ndryshe nga çdo vit tjetër, nëse në Shqipëri rritja e çmimeve ndodhte në periudhë festive, që ne ishim mësuar dhe pushonte më pas kjo rritje çmimesh, jemi të ndërgjegjshëm që kjo nuk është një situatë tash nuk bëhet një situatë konstante. Vetëm pra, parashikohet që pranverë vitit të ardhshëm çmimet arrin kulmin e tyre pak të për 80 vjeçarin e fundit. Tani varet kujt i referohemi, nëse referohemi edhe raporteve që nxjerrin dhe qeveria jon, supozohet që nëse menaxhohet si situatë 2022-shin do të kemi një stabilizim të situatës. Mustaf, nëse po na dëgjon dhe ke diçka për të shtuar, sepse duket sikur të lam pak pas dore, po të dham kohën dhe mundsinë të jesh dhe të ndërrysh kur të dëshirosh. Jo, nëse
Është një të arsyeshme mund të kishim nëse jo. Patjetër që po. Për sa i përket çmimeve, çmimeve të produkteve kryesore, le të themi, që konsumohen edhe në Kosovë, a ka patur rritje te këto çmime? Ne do ta bëjmë një dallim që ne si Kosovë është pikëpyetja më e madhe dhe shqetësimi më i madh që kur folëm për pjesën e importit, ne nuk mund të ndikojmë për faktin që jemi një shtet që ndikohemi, sikurse edhe Shqipëria dhe gjithë rajoni, por është shqetësimi më i madh tek ne që tek ne është rritur në fakt çmimi dhe është shqetësim energjia elektrike që ne jemi potencialisht nga ana e fuqisë energjisë elektrike do të ishte dash që ne të jemi në fakt furnizues të gjithë rajonit për nga ana e mundësive që i kemi, por se rezultati këtë qeverisës nga gjithë bas lufta ne mbetëm kështu si mbetëm dhe kjo është shqetësimi më i madh që kjo përveç që krijon një pasiguri tek bizneset, po ashtu edhe tek ekonomitë familjare, sepse në këtë kohë dimri do të vazhdimisht flitet që do të rritet çmimi për faktin që ne nuk po mund të prodhojmë kapacitetet që të mbulojmë gjithë për gjithë kërkesën vendore, kështu që Kosova është diku detyruar të blejë. A është rritje për shkak të pandemisë, situatës këtyre dy viteve të fundit, apo është një rritje për shkak të festave të fund vitit tani? Jo, në një debat që kemi pas me zëdhënësin e Kec, tash që quhet, a i ka arsituar që me kapacitetin që ka tani Kosova, nuk mund të prodhon më shumë se sa kemë kërkesa, kështu që është rritur kërkesa për faktin që është rritur edhe luksi në ngrohje, kështu që ata kanë këtë arsitëm me këtë kapacitet, nëse nuk qeveria nuk intervenan dhe në atë kuptimin që është vazhdimisht është folë dhe për folë që do të kryumë Kosovën e reja, se Kosova të sejë si quhet, por që tjerë me ta nuk ka diçka dhe gjitha qeveriti e shfaqësojnë vetë vetën, e akuzojnë njëra tjetërën, edhe kjo qeveria... Po, Mustaf, po ata që akuzohen nuk kanë probleme për shportën bashkë, nuk kanë probleme asë për mjellin, asë për bukën e asë për domatën. Se rezultate këto deshta të dalë që kretë kush po apëson qytetari dhe u dërlidha dhe më heret që për intereset veta qytetari nuk po dinë se si ti gritë që është dhe kjo është shqetësuese dhe kjo po ndikon në fakt edhe tek friga tek investitorët të jashtë, sepse dihet që përderi sa nuk i një stabilitet të energjisë elektrike që është në fakt, si me thonë, bazë e një zhvillimit ekonomik, mund të mërë me mend cili investitori jashtit do të vije në këto vene, aq më shumë në Kosovë të investoj, aq më shumë kemë nevoj duke dalë nga pandemija, sepse kemë shpresë që do dalëm nga pandemija një hapë para, dhe aqë më shumë një po ndikome edhe nga importet dhe shqetësim është edhe ngritja qmime të derivatëve dhe ajo është fakt një shtyti që ka një efekti domine që ka ndiku në rritin e gjitha qmime tjere sepse bizneset janë në diktuar se rezultati ngritjes e derivatëve që të rrisin qmime të një gjitha shërbime. Mustaf, ndjesë që të ndërpres fjallëm, por koha në dispozicion po fluturon, unë me realisht të kërkojnë ndjesë, por duhet të mbyllim, Mustaf. Gjësësën, regullë, mirë pashtë, në dëgjome... Të faleminderit ndjesë edhe njerë, por koha në dispozicion, vërtet, televizioni i ka këtot, reklamat të po afrohen. Ndjesë dhe njerë, Mustaf. Shumë drejtë, gjithë mire. Ndjesë. Falenderojmë shumë të përshëndesin, dorëm një ditë të mbarë. Në fakt, dal nga dali jemi afruar dhe fundit, ajo që farënzorim si konkluzion nga këj emision televiziv, është arsye sepse kanë ardhur rritjet e çmimeve, se për gjepa tuaj, fatkeqësisht nuk kujdesemi ne dhe këj program televiziv, po kujdeset qeveria dhe ju vetë në fund të fundit. Duhet të. Ne përzaktojmë vetë formën se situatë të ndërtojmë jetë. Për ta mbyllur se vërtet jemi, do me thënë këto janë kushtet, por situatë është si mund të zgjidhim ne të gjithë këtë problem. A ke një zgjidhje? Duke marrë bërë. Në qofë se në ma gjedi ke që je borç në këtë situatë, okej, dakor të disha, por që dyshoj fort. E rëndësishme është që ne shqiptarët për çfarë nuk kundërshtojmë, po si nuk kundërshtuam njëherë për atë që protestojmë sakt, për atë që duhet. Dhe realisht, në mbase nuk mund të dalim kundër gjithë kësaj situate, por ajo që mund të kërkojmë është ana qeveritare të jetë më ndërgjegjshme në këtë pjesë, të paktën nga ana e përfaqësuesve të konsumatorit, po edhe si nga ana ligjvënëse, duhet të kemi një pak rishikim edhe tek pjesa e politikave që mbrojnë konsumatorin. Prandaj është shumë e rëndësishme që të jemi të informuar dhe gjithmonë të kërkojmë atë që ne
Problemi është që kemi shumë incinerator ne këtu vërdall dhe duhet merrem me ato çështje. Kjo e sportës është një gjë që ke një zgjidhje ndaj kësaj situate, kush mendon se do të shërbente si? Është situash nga të gjithë aktorët, secili aktor duhet që të përpiqet që të lëshojë nga pjesa vet. Si thosh, unë jam gjithmonë i prirur që si thosh të kesh konsumatori në vëmendje, ka biznesin nga ana e vet që mund të ul pak marzhet e fitimit, patjetër që shteti ka rolin e vet si kontrollues dhe regulator, qoftë me indeksim të pagave, qoftë me bonuse, TVSH-n, me detyrimet që paguajnë në dogan, qoftë me familjet në nevojë apo vulnerabël, këto që janë me ndihmë sociale, mund të korrigjoj vlerat që ato marrin dhe të shkojnë direkt tek këta grupe specifike. Pastaj kur shkojmë te kjo pjesa se kur shohim se sa harxhohen për incineratorët apo se ku shkojnë këto aparat e taksa paguesve, nuk më vjen të ha fare. Ideja është e tillë, një batutë 10 sekonda, ideja është e tillë që qytetarët duhet të kuptojnë që jemi si puna e fëmijës, pra po nuk kërkuam, nuk na jep nëna për të pirë. Pra duhet që rritet masa e presionit social ndaj qeverisë. Pra të kërkojmë që të paktën të sillen me ne qytetarët në mënyrë dinjitoze, sepse në fund fare ato do ta kërkojmë përsëri votën pas 2 vitesh apo pas 4 vitesh. Nëse shembulli duhur apo jo, po mamën në Itali kur kam punuar për vit të ri më jepni një rrok shtesë nga punëdhënës. Edhe këtu ka qenë paga 13 dikur, po nëse kemi arrit akoma, domethënë mbase profesorja ka arrit punën akoma. Ju faleminderit edhe një herë dhe ju që ishit prezant këtu në studi, është vërtet një kënaqësi me shpresën që kemi ardhur sado pak në ndihmë si të paktën si informacion, ëh, të paktën si informacion në publikut që na ndoqë. Faleminderit shumë për kënaqësi, urojmë ditë të mbar po edhe festa të gëzuara. Edhe për gjithë shqiptarët, kemi festa të gëzuara dhe ta marrin këtë si një mesazh ose se nuk do të mbushin tavolinën si vjet me gjitha të produktet e shportus, po të mbushin zemrën një herë me gjys baklava dhe gjys dhe gjys gjel, kështu kam dëgjuar, kjo është batuta. Mbushin zemrën. Mbushin zemrën. Si Alban Skënderë dhe Miriam Cani. Të dashur miq, shkëputemi për pak reklama, rikthehemi pas pak.